Me një herë pas telefonatës që mbëriti live në studio, stafi u nis drejt fushkrujës për të bërë verifikimin nëse personi që dyshohet si Bedri Eminaj është vërtet 41 vjeçari që kërkohet nga familja në emisionin Pa Gjurm. Ndodhemi në qytetin e fushkrujës pas informacioneve që morëm live në studio për 41 vjeçarin që kërkojmë Bedri Eminaj. Unë tani do të telefonoj qytetarin i cili më ka ndihmuar dhe më tha që e ka pranë zotin Bedri dhe ne do të shkojmë. Alo, përshëndetje zotri. Përshëndetje. Jam gazetari që folëm pak më parë. Ndodhem në qendër të fushkrujës. Është tek rruga e Laçit, tek rruga e kapitullit të parë. Rruga e vjetër e Laçit. Po, aty është jam rrugën. Në rregull, takohemi rrugës. Ma e hapse. Po. Le të shkojmë. Gjatë kohës që ne udhthonim drejt fushkrujës, qytetari që na telefonoi ishte kujdesur për personin që kishte takuar rrugës, teksa ende në mes të vapës me një karrocë të mbushur me sende të vjetra. Burrin me mjekër dhe me kapele e gjetëm të ulur në një karige, duke i sfilitur nga vapa, por qytetari ishte kujdesur t'i ofronte për të ngrënë dhe për të pirë. Sa po ktheu kokën, dalluam 41 vjeçarin Bedri Eminaj. Ullëm të bisedoni me të për të mësuar më shumë për arsyen e largimit të ti nga banesa një vit më parë. Me një zë të ullët dhe fjalë pak, Bedriu na tregoi për ndarjen nga fëmijët dhe jetën e vështirë si enda cak, pas konflikteve me bashkëshorten. Ndërsa pranon se e ka dhënuar me ndjenjën e pendesës, ai e bën fajtore atë se e braktisi. Sa ko ke që rri këtu në fushkruj, që e ndesh rrugë dhe? 10 muaj gati, 1 muaj muaj, këtë gjithme vit. Shkoj gati. Si e përballon jetën? Me çfarë të ardhurash? Me kanaçe, të mbledh kanaçe, të jetu edhe me ndihmën e njerëzve që më ndihmojnë. I mori kalamajt gruaja, edhe iku në pallat me qira, edhe më mble në shtëpi pa asgjë. Në një shkonte rrobaqepsi, në një shkonte kapucëri, fabrikë, në një shkonte në hoteleri, në një hotel, shkonte në një hotel tjetër. Pasaj filloje, jo, buri, keq, buri, këshu buri, oj, sa shumë më shkohë në për hotelet, a e tho, shkohë në për hotelet prapë. I pëlqiu hotelet, më la mu, i pëlqiu hotelet, në për hotelet është, e më la mu. Po për ta dhunuar, e ke dhunuar? Po, për arsi e gjelozie, po. A je penduar për këtë që ke bërë? Po. I brengosur dhe me lotë në sy kujton fëmijët dhe motrat, të cilët dëshiron me shumë mallë t'i takoj pas gjithë këtyre viteve ndarje, ndërsa i penduar dëshiron dhe bashkimin me gruan e ti, e cila ende nuk e ka falur për gabimet e së shkuarës. Ka marrë malli për djalin dhe vajzën, dëshiron t'i takosh? Dëshiroj, po, këtë shikoj vetëm me anë të telefonit nga njerë, kër hape telefonit, kër ka internet, kër s'ka, së shumë tërë. Po për motrat, ka marrë malli? Për vogënën më ka marrë malli, shumë. Ashtë një grishje, e? Për vogënën, që për malën e ka pasë aty, vesh, gjëzhe të ca vesh. Për vogënën, po. Për atë. Qëfar do t'i thuash diçka motrës vogënë? Që t'i të në dhe? Ta fërë me avë ashtë afer të të kojemi, edhe bisedojmë të rrimë të pëmika. Ate. Nëse do kishe mundësi të zgjidhje, do doj që të bashkojsh e prapë me bashkëshorten e fëmijët? Se di bashkëshorten nuk e di se më ka dhënë fjalë që të bashkohet, nuk e di. Po ti si dëshiron? Unë nuk e kam rënë. Unë se kam rënë. Unë se kam da asë me liqë, asë me qështë, asë nuk e ndaj, gëjët. Pra ti dëshiron që të bashkojë? Po, e normalë, po. Aja nuk do. Ne do bërë... Kalamajt nuk... Quni e dhe gosa nuk bëjnë do të... Dhe primin mundësine e saj që ajo i ka dhënë edukatë dhe ka atë, po unë nuk
mundem t'ja mbush mendjen e saj. Mendojnë që do gëzohen kur të të shohin? Isha dhe zhërti ma. Isha dhe zhërti ma.